Kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka akuzuar qeverinë për rritje të taksave ndaj qytetarëve. Teksa ka komentuar projekt ligjin për taksën e pronës, Meta tha se kjo është grabitja e radhës nga qeveria e miliona eurove nga xhepat e qytetarëve. Sipas kryetarit të Partisë së Lirisë, qeveria synon të mbyllë gropat e korrupsionit me dy fishim të taksave. Qeveria aktuale, në vend që të përmirësoj performancën e mbledhjes së të ardhurave, të reformoj administratën tatimore dhe të luftoj korrupsionin galopant dhe evazionin, përkundrazi ndjek politikën e rritjes së vazhdueshme të nivelit të taksave, sidomos pas zgjedhjeve. Në total në tyre janë disa qindra milion euro që do dalin nga xhepat e qytetarëve të thjeshtë dhe buxhetet e familjeve shqiptare, nuk ofron ambiente për komunitetin, si parqe dhe gjelbërim, si detyrim që duhet i plotësojnë ndaj qytetarëve që paguajnë taksën e pronës, por ofron vetëm beton edhe kulla. I pyetur për protestën e mbajtur në Himar për lirimin e kryebashkiakut të zgjedhur Fredi Beleri, Meta tha se Beleri është i burgosur i politik nga kryeministri Edi Rama, i cili sipas tij me këtë veprim u ka bërë një shërbim nacionalistëve ekstremist grek. Fredi Beleri është i burgosur politik, e kam thënë që ditën e parë që është ndaluar, është arrestuar në mënyrë gjoja flagrante. Së dyti është bërë gjithçka me direktivën e Edi Ramës dhe është një rast tipik i drejtësisë me regji dhe i funksionimit të shtetit si një junt. Kjo ndodhë vetëm për dy arsye, që e para mundësisht mos fitonte, fitoj, dhe tani të digjet mundësia që a i të bëj betimi si kryetar i bashkisë së Himarës. Absolutisht që me këtë veprim, kryeministri aktual jo vetëm ka treguar në mënyrën më arrogante se ka kapur shtetin, por njëkohësisht edhe ka bërë një shërbim nacionalist dhe ekstremist grek, në rast se dikush po i përdor apo po i keq përdor për të dëmtuar edhe interesat tona kombëtare, këtë mundësi ja ka dhënë Edi Rama me veprimet e tij brutale, arrogante. Meta deklaroi se Partia e Lirisë nuk ka asnjë pretendim për kandidatin për kryetar bashkie në zgjedhjet e 24 shtatorit në Kukës, por garantoi se do të mbështesë kandidatin që do të dalë nga grupi i rithemelimit. Nuk kemi asnjë pretendim për asnjë kandidat nga Partia e Lirisë për bashkinë e Kukësit. Ne do të mbështesim çdo kandidat që përzgjedh Partia Demokratike e Shqipërisë. Qëllimi ynë ka qenë i qartë, i shërbim një koezioni sa më të suksesshëm opozitar përballë një regjimi junt. Për Metën, Partia e Lirisë nuk e njeh rezultatin e zgjedhjeve të 14 majit, ndërsa mbi procesin e 24 shtatorit në bashkinë e Kukësit, thotë se është mundësia që Kukësi të vendosë dinjitetin e tij në vend.